Hello, Meranges! Sa të bëj biskota, ti kemi për blumin dje, që ka qënë shumë fanish, përse që ta keni par një vlog para këti, që bëm blumin, të bëni biskota me të dashën, po përfunduam duke për pizza, pam dhe filmin që u knaqëm. Në fakt nuk u knaqëm, se fjeta gjumë, zuri gjumi, ishte shumë i lodhshëm, sepse ishte 2 ore e gjysë, por ama filmi ecte, nuk e se ngecte, thjesht ishte ora 2 e natës kur përfundoi filmi dhe unë kisha bërë 3 gjume. Si tu e dhe shpreja. Isha në gjumjen e 3, fix. Edhe e përsërita pas e uzjova kërë mbaroj, se kërë mbaroj dëgjova këngën e Friends. Edhe uzjova dhe thashmë se pash fundin, edhe e shtym pak, e përsëritëm pra filmin. Dhe i dashur me pa për herë të dytë fundin dhe asë gjë s'kuptova asu nësaj. Kuptova gjë nga filmi? Kuptova. Hajde jep një review këtu. Ta-na-na-na. Qëfar kuptova? Që nëse bëj një blokade t'il, edhe shteti me matë që ishte Amerika, do të shembe dhe njëzit do të mbi e tonit, kaqë. Që shumë e thjesht. Do mësohër, thjesht. Që të është e leave the world behind, që lërë botën brapa dhe dhe të mësohëshë me një botë re, nuk kishte më rikëthim. Nuk si zhjidhje. Ndo është ta problemi ishte më i madhë të gjdo gjë edhe vetë njerëzit. Nisi rrëf civile. Po, problemi ishte shumë i madhë, thjesht ti nuk kishe qëfar mund të bëje tjetër. Shikoni është i lezeqën, thjesht dhe ju dhëmbi pak koka, ose dhe me ndoni si e ka menduar unë, kërkova në internet, dhe në internet soshin të gjithë mund të japin atër për shtypjen që duan, okej, se nuk doja që të tregoja se si do ishte fundi, thjesht unë nuk kam treguar asnjë gjë se filmi tregon shumë shumë, por shikoni dhe jepni vetë atë vlerësimin tuaj ose mesazhin që doni të merrni nga ky film. Edhe tani do nxjerr pak brumin e biskotave, gjithashtu ja çova edhe Ersi dhe detyrova që ta shikoj pak filmin. Ajo shikon këto të shkurtra që japin në YouTube, që japin një përmbledhje që janë 15 minuta dhe shpjegojnë ata e të bëjë si e zhuar Ersi do thoj ky ishte përfundimi. Se Ersi nuk ka nerva të shikoj një film dhe orë gjysë. Po nxjerr brumin e biskotave dhe shpresoj që mos të jetë prishur, e futa në frigorifer, por... Brumi që ka bërë gurë nuk bie poshtë. Ndoshta duhet ta kisha frigorifer. Thoshte të vinte për 20 minuta, po jo të funksionon frigorifer. Po thjesht mendova se ua nuk ikën. S'kemi biskota, se do e lëshë të shfri pak. Po mendova se nuk ka problem se kam parë që blejnë brumë të gatshëm për biskota dhe thjesht i bëjnë. Edhe në frigorifer besoj se i mbajnë se kjo ka vetë prishet. Do pres pak sa të shkri. Edhe i bie që t'i bëj biskotat vetëm se i dashur duhet ikim me patjetër në punë. Dhe kështu, biskota t'i bëj vetëm unë dhe besoj se do dalin shumë të mirë, të bukura, se të mira nuk e di për brumin. Do shumë mund të bëjmë një brum tjetër, pa më mbaruan vezët edhe. Nuk doa që t'i ki bële një pako me vezët të tjera, se do i ki në shtëpi këto ditë. U, sa u vrava! Edhe do shumë, qovë se është brum mirë, të besoj kur e prek, do i bëj biskotat. Që se jo, do bëjmë një brumë të ri, se biskota ne këtë vit do bëjmë e pa tjetë. Stay with me all day. Christmas
që shikoni, po merem dhe po bëj biskotat. Brumi shkriu, bërë shumë mirë, besu se biskotat e dalin shumë të shishme. Edhe tani do marim të pësin, gjithashtu bëra edhe një reels për, për Instagram. Se duhet të punojmë sa më fort. Plus e kam dhe bashkëpunim me Temën dhe për Instagramin këtë herë. Edhe duhet që ti bëj content, besoj se do rriti diçka shumë e bukur. Nëse shikoni reels me biskota, bëni like, më supportoni në Instagram. Edhe tani mora të pësin, do t'i vendos një letër pjekje. Dhe nuk e keni ide sa të bukura që ishin këto formuse, dhe shumë të thjeshta sepse dilnin vetë brumi dhe janë dhe me forma, po plus edhe si me vizatime, që më pëlqeu shumë dhe ju sugjeroj. La shpejt e shpejt më mori posta dhe kishte një porosim që më ka ardhur nga Honeybee dhe në fakt është për ju. Na ndiqni tek mbire, sa do kemi një surprizë shumë të bukur. Edhe unë dola me këto, shikoni si kam dalë, se ja shpjegova shumë mirë dhe erdhi këtu poshtë lagjes, se nuk duket. Cëtëtëtën! Shqyër. Edhe, se ishte fiks aty, nuk doja gjetalia, se kam i natë kur i letë të tjerët që të presin. Edhe të vazhdoj me biskotat se po i fusja në furë. Shikoni njerëz, reels-i doli yll. Nëse synoni të bëni reels-a të bukur në Instagram, sidomos tek pjesa e kuzhinës, do ju mësoj dy hile të vogla. E para, merrni një filxhan që ka grykën pak të madhe dhe lieni telefonin kështu dhe do të merrni gjithë pamjen këtu që gatuani, del shumë bukur dhe as nuk lëviz. Dhe ja, ta provojmë. Është kështu. Shikoni sa bukur që del. Shkënë në mësoj gjëra vërtet të bukra. Kjo e para. Daj, do hapë një pjesë lartë të bufes dhe do lini telefonin këtu. Do e gjeni një vënd ku duket sa më bukur pjesa poshtë. Edhe shkënë të tregoj sa bukur duket. Ja në këtë formë, se nuk ja shpjegova mirë. Dhe duket këtu poshtë çdo gjë që bëhet kur prisni perimet apo kur gatuani. Mund të tregoni recetën. Shikoni këtë video me telefon e bëra dhe shikoni sa bukur që ka dalë. Shikoni. Rilcin për më shumë, edhe më supportoni, po mundohen gjithmonë që t'ju tregoj gjëra që ju shërbejnë nëse keni qep këtë fushën e Instagramit, fushën e videove, pse jo? Unë i ka mësuar vetë, nuk e se mi ka treguar në njëri. Këtë të bufej se kam parë më duket pasi e mësova vetë, nuk është se e pash. E ta shumë kështu e bëjde unë edhe ja kam treguar 2-3 shoqeve të mia. Po kjo e filxhanit sot me lindi si ide. Okej, okay, mirë është të mendosh. Se me tripod nuk del aq mirë sa dua, plus nuk kam një tripod të vogël që ta kem shumë praktik. Unë do ju tregoj dhe gjërat që kam marrë tek Temu sot. Dhe jemi do të gjavon me ditën. Unë nuk kam gjerë asë mëngjes asgjë, për atë hak të biskotat, po vetë e ora 2. Ndërkohë shtëpia është për mua, kam shumë punë, duhet që disa porosi, dhe jam porosit e fundit, agendat. Edhe duhet ju tregoj dhe gjërat e Temus. Jam që jam po ndrohem, po vishqem pak më mirë, do bëj dhe pak make-up, pregullon dhe pak flokët se nuk i kam krehur akoma. Edhe të shifimi praf këtë të YouTube-i. Mune kam shumë qef kur pjesa e korektorit është ka që bardë, sepse i kam super të zinjë sërt poshtë. Do shta e kam të pruar, do përdorim me dhe këtë rimeli. Pyqa, aroma, biskotat! Wow, i do që? Ja, nuk e kam tjerë. Do marrë pak të dashurin dhe me ndonit ma lej plof, mos të hapi farë, po unë të shenë bërë si paneri, ta një shikoj që kam bërë këta sy. Vë, nuk ma hapi farë, më duke të se vajti farë zilje. Po vete.
Ua, nuk e ti, që pëndodhë njës? 2 minuta, ok. Okay. Ndjerim ne biskota. I kemi qar, i kemi qar. Alo. O jet, gjesi na dolën biskotat. Jo, jo, sa dhe po ta dhe të mbu. Pra ta më mërë që pati. Po, ha, gjesi dolën. 1, 2, 2, 4, 3, 3, 3, 3, 4, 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 Qa Facebook-un? E? Në Instagram. Qa kam edhur në story? Po si dole vota? Kur shke jetë story ti? Ore, ti qa pike, jo votat njerëzit, ti qfar pike jetë? Kujtë? Biskotave. Super më duhet. E pe foton ti që të qova? E pa, shumë e bukur ishte, rea, mos më bej vite, t'lutem. Se nuk kam neva, se jam nga të vakunë. Ku e dhiti që po pe video? E, në vajti mami, ja. Për ndaj bën si romantik të i dashur. Po, po. Vajti mende tani që po pyet vota, vota, mi? Të pak të në shtiru. Si shtiru? Si romantik, si dashur. Po mi pra të thash, më përqyën shumë, dhe tani për gritë ti nuk i ke probuar. Ja, me atë brumë që bëm ne, po e di sa të mira kanë dalë si ato biskotat e bebit. Po normal, se ka një 2 kile e qartë. Ndë shumë dashurje. Ndë shumë dashurje. Po shpe, edhe shumë dashurje. Ndë super, super të mira të lumë shënduar. Po, ti bërë më shumë më zemë, që se bërë unë. Sa shmë zë thë e faleminderi. Po, ishte prapë të më. Ika, ika jetë. Po, që në punë jetë? Një është e në posë dhe puna. Ma. Ciao! Në gjasë me kuptojnë a fundi. Ju që vëtë e thoshtë se si ku kësha vendosë në votimun, po merë prapë tani do thoi, se më filmoja. Ha! Mo se fut fare atë të dashë, që mu fut si kete po të palire? Mirë, ha. It's cold outside, but the fire keeps us warm. Ndërkohë më shpejt e shpejt, nuk kam lyrë qerpikët, dhe as nuk jam veshur që kështu, po iki që ti bëj që të filmoj gjërat të temë. Tomorrow it is Christmas, the first for you. Ni do ju tregoj gjërat e bukura që kam marr tek Temu. Nisim me këtë pullovrën e ngrohtë që kam veshur. E vesha edhe te videoja Diek që po bënim biskotat dhe picën dhe më super pëlqen sepse ka një material shumë të mirë dhe është shumë e plotë dhe ka qëndisje shumë të bukur. Ne më thën punim se sa qëndisje është kështu. Shumë e bukur që është pullover. Më super pëlqen dhe mendoj se më shkon. Edhe janë këto ngjyrat, kështu që nuk janë shumë të ndezura. Edhe me bluzën e Temus tani do t'rregoj gjërat që kam marr, sepse janë yll. Nisim me këta yjet që i kam bërë me fjongo unë. Dhe shikoni si janë, që vendosen tek dritarja ose tek tavani dhe të gjitha vajzat nordike që ndjekun i kanë marr dhe i kanë vendosur. Janë yje të bëra prej letre. Edhe më duken shumë nice, ka marrë dy, ka marrë këta. I keni parë të dritarja, se mua nuk më durohej, i vendosa, pra shikoni sa bukur, mund të vendos edhe këtë këtu tek krevalti, ta heqa të yllin e shumtuar dhe të vendos këtë, të duke shumë bukur. Por nejse, më pëlqen më shumë aty tek të dritarja, si thone, më mirë atje. Këto janë të parat, tani, ka marrë këtë produktin, që ja kam parë Airsit edhe më super pëlqen, është për të hequr të pushat që dalin tek pullovrat. Kjo duhet jetë me bateri.
Edhe se keni den sa lirë që ishte. Dhe shikoni sa e mirë që është shefort. Dhe duket shumë cilësore. Më në si ndizat kjo? Sa super, nuk shenga me bateri, shenga me karikim. E ta provojim. Qëpse do në marri dhe këtu do duket. Ja këtu. A do marri produkt. Do më thena do marri këshu. Push. Kjo nuk është se ka. Push. Mori njerës. E vini reja ku është këtu. Se se ka shumë push. Wow, funksionon ka. Wow, sa që e shkoni funksionon. Se unë kam shumë pullovra që duken pak të vjetra. Dhe pse i kam bler këtë vit ose ka nga ato që kam bler edhe vjet. Edhe duken keq kur vishem. Por super e mirë. Ja super sugjeroj. Se kam parë të kjerës që i bën shumë pun dhe kur isha në Gjermani e pash. Edhe pse jo. Mërën edhe juve. Pastaj. Shkoni qërë kam marë tjetër. Dy look shumë të bukra. Që janë trazuse, për ambilsira, janë kështu. Edhe nuk e se me pëlqin shumë se kanë shumë të fort, do doja që silikonin ta kishin, kjo është më fort. Pak më të, nuk e di, më të but, edhe që ta merte atë shtresën e blumit, se e provova dje, tek biskotat që bëra, dhe kam një tjetër që ajo me pëlqin më shumë, po nisë, këtë janë të bukura se kanë këto format e lezeqme, kisha dhe një me bëba gjyrë, sepse ishte seti me tre copë, por atë ja durova erë si gjithashtu, ka marrë këtë dritën e bukur, në qopë se nuk e një dritë të kë pjesa lartë sobës dhe doni që të duken sa më bukur ose sa më kozi, plus mund të vendosin dhe në vënde ku ju keni qef, e sem kur hapin se këtë janë me të ndesu, kur hapin dolapin dhe kur hapin të shikoni që kanë dritëshim, duket gëgja lezeqëm, ja, janë kështu. Por ka një gjë shumë të keqe, sepse bie bateria dhe duhet që ti ta karikosh. Po unë gjithmoni humbas këto fishat edhe përtoj ti karikoj. Dhe kanë dhe këtë pjesën që ngjitet, këtu është me magnet që mund të ngjitet lartë tek soba. Ti lë këtu që mos të më humbasin, ose do të vendos tek pasqyra e tualetit, sepse nuk e se kanë ndryqim shumë të mirë aty. Mirë që jemi tek ndryqimi. A marrë një ditë shumë të bukur për komedinën. Edhe kjo është me bateri. Shpresoj që tjetë me karikim. Edhe të ketë pak bateri që të ndezim së bashku. Shikoni e shumë minimaliste dhe shumë të bukur. E ka marrë në gjyrë gold. Kishte edhe në gjyrë tjetër, po më pëlqeu shumë kjo në gjyra. Edhe ta vendosu të doma ose të saloni, bukur do duket, ose tek ajo tavolina e punës që kam tavolinën e studios, por një ose kam një dritë shumë bukur atje që ma duroj dashu që mërë të kjo. Kjo është kështu, se kësham tak, dhe sa e bukur që është. Oh, më super pëlqen. Kjo është me fish. Dhe besë se karikohet këtu dhe duhet përdorën me fish, po. Ose bë. Nisë, unë nuk kam një këtu vërtat një prisë që ta përdorja, ta përvoja që ta shikonit. Por dhe ta shikonit të videot e mija, të vlogjet, ose dhe ta vendos pastaj ande nga saloni, që të duket dhe të shoh se qëfar ka marrë. Pastaj, se pra gëzorë mu i këtu, ka marrë të setin shumë të bukur me peshira, që është me arthyesin, i preferuari im, i vendosa dhe që partë të kuqina, po dojë që të va të regoj atani. Shkoni se bukur e ka këtë, si, foto. Êshtë arthyesi balerina, edhe ky mi ushi i keq, e mbani mënd kuklat me arthyesin, edhe Ela e ka pasur emrin ajo goca që i dhurohet arthyesi. Ka shumë shumë të bukra. Ato kanë qënë kuklat e mija të preferuar dhe duhet që të shikoj këto kryshlindje. Gjithashtu kanë qënë edhe disa me shpirtin e kryshlindjeve, po kanë qënë kënga e kryshlindjeve. Ka qënë me Barbin, që kjo nuk beson të në kryshlindje, dhe vinë ato tre shpirtra, por nuk, si Scrooge, por nuk ka qënë me atë plakon, po ka qënë me Barbie, dhe ajo kështë e një nishan këtu, e adhëroja ato kuklat, por nuk i kam gjetur. Me edhe ishën shumë të bukura, si kam gjetur shqip që t'i shikoja. Edhe kjo tjetra është me pem dhe me durata poshtë pemës së vitit të ri.
Edhe janë kështu, më pëlqen se janë gjyroz, janë pastel, janë shumë bukur, ka material shumë të mirë. I kam larë dhe vin aromë super super mirë. Se këto të temus kanë një gjë që gjithmonë më bën përshtypje. Kur i merë në fillim materiali është pak i ashpër, nuk më pëlqen shumë. Por pas i lahen, sikur ndryshon 100%. Që kështu, mos i vlerësoni produktet e tekstilit direkt sa i merë, duhet që t'i lani njërë në lavatrice dhe sikur ndryshon. Nuk e din qëpë se më ka ndodhe vetë mua, provojni dhe më thoni. Pastaj, ka marë këtë për krevatin, është një set për, më sakt është një klof për jorganin, është i madh, fare shumë shumë i madh, se e ka marrë për dopjo, për përmasat që unë kam jorganin tim, që janë goxha të mëdha, është me zinxhir këtu dhe ka dy anë, ka këtë si me push, si arush, që shumë shumë e butë, edhe ka dhe këtë tjetrën që shu. Kjo mund të rrje edhe për bukuritë e krevatit, mendoj se shkon shumë edhe me ngjyrën e krevatit sim, dhe do duket goxha lezetshëm. Nuk kishte për kështu, për jashtëk, kushton të goxha vetë diku te 40 euro, por më pëlqen. Është e bukur, e pash. Ndoshta do kem shumë vap, nuk e di nëse do e përballoj dot, sepse këtu te shtëpia jon shqyrë zotit është shumë, shumë ngrot, rrime më këtë shkurtra, jam me fund jam, se kam fare problem, të shpia që isha vjet, kisha se vërthot. Ose ndoshta edhe këtë vit, më gjanë se kur nuk ka bërë dimër, të që do t'ju tregoj tani, dhe kjo është një kuvert shumë e bukur, si kjo mora 2, një jadë rova jersit, kurse një e mbajta për vete, edhe shkone sa e bukur që është. Ka këtë ngjyrën shumë të bukur, që shkon shumë me divanin tim, e vendos aty tek divani, tek saloni, edhe Ruçi ka shumë qejf dhe shtrihet gjithmonë këtu fle gjumë, i duket si si pelush. Në fakt pelush është, duket si gjë e butë. Edhe ja, t'ju tregoj pak edhe si është tekstil, të setin shumë të bukur, që është për krishtlindjet, që është me luk dhe me piru. Më përqen shumë paketime që ka bërë Temu për, të thoja këtë vitun vjetë si kam parë, po që ka bërë për krishtlindjet, i ka bërë super të bukur. Një e kam përdorur, është me pem, i kam andej, kam një me ym, me babagjysh dhe me kapuç. Po dhe pema ka shumë lezet që e kam aty te kuzhinë. Por edhe këtë përparsen e bukur, ma pa, më përqen se ka një material që nuk fut uj, nuk e depërton uj, kur lan enët, edhe mund të përdore edhe kur la enët, se unë kur la enët bëjmë shatërvan, edhe janë me biskota, me kalam sheqeri dhe me kakao të nxehtë. Shumë e bukur është kështu. Ka shumë vibe, edhe do t'i vendos këto ditë. Para se, në fakt unë këtë atmosferën e festave kam qenë 31. Nga troj që i këto gjërat. Do me thënë, gjërat që bëhem për krishtlindje, i shiroj deri në datën 31, se ju kam thënë që nuk është se i festoj krishtlindjet. Po këtë vit, dua që të bëj një dark të mirë. Edhe pse jo, ta festoj me të dashurin. Edhe pastaj të ikim për vitëri se cilin e shtëpin e vetë. Edhe këto ishin të gjitha gjërat që mora tek Temu. Besoj se këto ishin më të bukura këtë herë. Kam marrë, nuk e di, pëlqen shumë, sidomos kjo. Ka qenë e bukur. Ndërkohë kam bërë një super rëmuj këtu. Edhe Ruçi në mes të rëmujës që fle gjumë. Çfarë bëj shkreti? What he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he's stuck thinking about me. Yeah, yeah. I don't know what he's thinking. Let's go outside.
Sot vendosat porosisja ushqim nga jashtë. Ka marrë aty ku ju tregoj gjithmonë që marr, edhe të njëjtën gjë që marr gjithmonë, patate me sallatë dhe bukë. Edhe file topule, edhe do ju themi gjë për shumë përqeshur kur të marr pako. Do të marr ato tani. E mora dhe ushqimin dhe po i shpjegoja adresën e më tha, "U, ti ajo që ke bër hundën." Po i thash, "Un jam." Edhe më tha tani, "Ha, me hundë të re." Po tani jemi me hundë të re. Mesi po pres që të hapu këse jam shumë uritur. Sepse shtëpia ime ka atmosferë krishtlindjesh edhe jashtë. Po është tava ime, i thash i duha pak patatet e ngrota. Edhe janë super të nxehta dhe duket super e shishme. Kjo e gjitha kushtoj 4000 lek, unë ju kam treguar dhe vendin se ku e marr. Tek restoran Borova ka. Po, Borova. Edhe i bë vërtet shumë të mira se pa fund më pyesin në Instagram për emrin e këtij restorantit ku i marrën këto ushqime. 4000 lekë kushtoi bashkë me delivery-n. Dhe i bë shumë të mira. Nuk e kam bashkëpunim njerëz, jo tregova dhe faturën. Nuk tregojmë gjëra, vetëm bashkëpunime. Dhe jo për gjë, po vërre ndonjëherë që emrat e bizneseve ose të këtyre tregohen vetëm kur janë reklama apo gjëra. Vërre shumë edhe në Instagram, si të mos. Unë, në lekët e mija nga mderë, tjeshtë e ka parë që ka godzja interes dhe prandaj va tregohen. Kur jeni në përzyra dhe jeni të uritur e donë të hanë diçka, ka dhe gjedhra, ka dhe gjëra tjera shumë të mira. Është mundë si shumë mirë. Ka edhe të tjera. Unë këta kam provuar dhe një tjetër, më duke të sajve quet i dua një gjetil, po kjo i ka pak për të lira që pimeta. Mm-mm-mm.